Në lesh nëse nuk je vendas nuk do të dish ku të shkosh. Sinjalistika rrugore thuajse mungon. Në qytet mund të gjesh vetëm ndonjë vit të bardhë për kalimin e këmbësoreve ose tabelat që tregojnë se aty kalojnë zënës shkolle, por më shumë mos kërko. Situatë që ka sjell kaos në çakullimin e mjeteve dhe lëvizjen e këmbësoreve. Në kryetari bashkisë Ermal Paca i thotë se mund të ketë një zgjidhje përmes buxhetit të vitit 2019, po hartohet një plan bashkëpunimi me ekspertë për të parë të rrugë të qarkullueshme dhe me sinjalistikë të plotë. Trafiku në Lerë sot është i rënduar, kjo për shkak të mungesës së theksuar në fakt të sinjalistikës. Bashkia Lezhë në bashkëpunim me drejtorinë e policisë, konkretisht me policinë rrugore, është në përfundim të projektit për sinjalistikën, e cila do të përmbajë edhe senset e rrugës, sepse Lezhë është qytet i vogël dhe lagjet në qytetin e Lezhës duhet të jenë vetëm në një orientim të sensit të çarkullimit të automjeteve, por edhe të konceptimit të parkingjeve, të cilat për shkak të mungesës së sinjalistikës sot janë kthyer në një punë të vështirë edhe për policinë rrugore në fakt. Kështu që me të mbaruar projektin, Bashkia Lezhës me buxhetin e ri të vitit që vjen, do si zë kryesor do përfshijë sinjalistikën rrugore, e cila përveç se do lehtësoj çarkullimin në qytet, do ja bëjmë më të lehtë punën edhe policisë rrugore për të disiplinuar çarkullimin. Por deri kur do të zbatohet projekti në Lezhë, do të lëvizësh si të mundesh, nuk ka policë, nuk ka shenja treguese. Banorët e këtij qyteti shtyn ditët duke mallkuar.